Fatkeqësia e së hënës në një kantier ndërtimi në Hamburg qojnë në këmbë qeverinë Gjermane. Shambja skelave që fatale për 4 shqiptar nga Shqipëria, derisa një tjetër ndodhët në kom. Kjo shtyu autoritetet Gjermane që të paralajmërojnë ndryshime në ligjet e punës për azil kërkuesit, me që të gjithë viktimat ishin migrant. Duhet të përdorim sa më mirë potencialin profesional dhe kualifikimin e njerëzve që tashmë jetojnë në Gjermani. Për ta bërë këtë, ne duhet t'i fusim ata në punë sa më shpejt të jetë mundur dhe mendojmë se kjo është e dobishme, për arsye integrimi dhe se atëherë ata mund të mbajnë vetën e tyre. Ministria e Brendshme Gjermane propozoi që azilantëve t'u lejohet të punojnë pas 3-6 muajsh nga 9 sa është aktualisht, por edhe radikalizim të masave për kontrabandistët me emigrantë. Kontrabanda është një krim. Në të ardhmen, një dënim minimal prej një viti do të zbatohet për shumicën e veprave penale që përfshin kontrabandën. Dhe në rastin e kontrabandës që rezulton me vdekje, do të jetë i mundur edhe burgimi përjetshëm. Për të luftuar këtë kategori, Fizer njoftoi se policia do të ketë të drejtë të përgjojë telefonat atyre. Por jashtë mbëjnë ata që vijnë nga, siç u tha, vendet e sigurta, të cilëve në asnjë mënyrë nuk u lejohet të punojnë.